Rreth 500 zonës të shkollës së mes Merakip Kryeziu në qytetin e Fierit rrezikojnë të infektohen nga sëmundja e zgjebes. Mungesa ujë, tualeteve dhe mbipopullimi në konviktin e kësaj shkolle kanë shkaktuar epidemi të shumta. Shkolla ka një konvikt ku qëndrojnë 170 zonës të cilët janë akomoduar deri në 16 veta në një dhomë. Mungesa e dusheve ka bërë që ata të lahen vetëm kur kthehen në shtëpitë e tyre, ndërsa SIVC funksionon godinja e vjetër e konviktit. Vetë nxënësit ankohen për kushtet dhe higjienën e kësaj shkolle. Për ngrohje nuk kemi në klasë. Kur kemi nevoja personale, duhet largohemi shumë nga shkolla që të kemi nevoja personale, se nuk ka një vend. Dhe për këtë arsye përdoret konvikti vjetër, për shumë çuna dhe që vjen andej. Po ne goca si të djabe? Konvikti në fakt, na jashtë duket pak si pastër, po brenda në përgjithësi është shumë i ndotur. Ka e mbani shumë të rëndë. Aty shumë i rrjedh, është lagështi gjithandej. Gripi ka qenë i vazhdueshëm, ftoja për mungesën të shtresave, kemi shumë pak shtresa, nga ftohtë i madh, ka shumë një nga pa pastërtia, shumë pa pastërti. Ndërkohë mësuesit e shkollës kanë dhe një shqetësim tjetër. Godina e vjetër e konviktit është kthyer në një vend ku nxënësit përdorin hashash dhe mjaft persona jashtë shkollës vijnë për të shqetësuar konviktorët. Ato ambiente duhet që të merren masa, të bëhet sa më urgjente, që ato ambiente të kthehen në ambiente shkollore, të mos mbetet një bazë për pirjen e duhanit ose të hashashit ashtu siç mendohet. Për të mbajtur një nxënës në këto kushte, familjet paguajnë dhe para. Trajtimi në këtë konvikt është njësoj si në konviktet e tjera të shkollave të mesme, megjithse kushtet janë të rënda.